Ku është problemi që ne masi të morim abdes apo të pastrohemi, ku është problemi që të falim dy rekat namaz dhe këtë ta bëjmë traditë? O Bilal, i tha, mbrëmë në natën e Israsë dhe Miraxhit, pashë që ishe përpara meje, ose në një ëndërr që pa pejgamberi alejhi salatu selam, o Bilal, tha, isha në xhenet, po pashë që ecëshe para meje. Çfarë mendon ti? Pejgamberi alejhi selam po pyet Bilalin. Çfarë mendon ti, o Bilal, i tha, se ç'të bëri të ecësh para meje, pararaj, pararojë e pejgamberit alejhi salatu selam. U mendu Bilali radijallahu ta'ala anhu çfarë të thoshte, se ishte si të gjithë tjerët, nuk kishte gjë që e dallonte nga të tjerët. Pastaj u kujtua dhe tha, o pejgamberi i Zotit, ndoshta sa herë që pastrohem dhe marr abdes, nuk rri pa i fal dy rekat namaz. Heshti pejgamberi alejhi salatu selam. A e di ti kur hesht pejgamberi alejhi selam ç'do të thotë apo jo? Heshtja e pejgamberit alejhi salatu selam është miratim, se pejgamberi alejhi selam nuk mund të heshti për diçka që nuk është e vërtetë. Pa e di ti që në qoftë se ti e merr abdesin siç e ka marrë pejgamberi alejhi salatu selam, çfarë gjynahesh ke bo me sy, me vesh, me duar, me këmbë, me gjithçka, me gojë që Zot na rujt, ça bën goja jonë? Të bin të gjitha në tokë. E nëse e fal atë dy rekatshin i përqendruar, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam thotë në hadithin e Humranit, shërbëtorit të Uthmanit radiallahu ta'ala anhuma, thotë, kush e merr abdesin siç e mora unë, abdesin e pejgamberit alajhi salatu wasalam. Dhe pastaj i fal dy rekat namaz, i përqendruar në namazin e tij, Allahu do t'ia fali të gjitha gjynahet që ka bërë. Hadithi është i saktë.